Lajme, aktualitet, argëtim, horoskop, telenovela, showbiz, të gjitha në Metropol. Bëni subscribe në faqen Metropol. Reagon për herë të parë Jozi pas incidentit të mbrëmshëm. Një ngjarje pa precedent u regjistrua mbrëmjen e djeshme në shtëpinë e famshme. Jozi dhe Loredana u eliminuan nga gara dhe gjatë ndarjes me banorët dhe momentit të daljes së tyre nga shtëpia, ndodhi ajo që nuk e kishte imagjinuar askush. Jozi goditi me shuplak gjestin. Ky i fundit u shëm në tokë dhe për disa momente nuk u ndje mirë. Kjo ngjarje ka tronditur të gjithë produksionin, gjithashtu edhe ndjekësit e formatit. Menjëherë për Jozin janë marrë masa. Ai është shoqëruar nga policia në komisariatin më të afërt. Ditën e sotme u njoftua nga policia që Jozi është lënë i lirë dhe po procedohet në gjendje të lirë. Lirimi i tij ka sjellë shumë diskutime në rrjet dhe kudo. Ajo që po i habit të gjithë është që akoma nuk ka asnjë reagim nga Jozi dhe familja e tij. Nuk e dim nëse Jozi do bëjë një deklaratë ku të kërkojë ndjesë ndaj veprimit të pafalshëm të tij. Kjo gjë mbetet për t'u parë me kalimin e kohës.